Ju e dini se kanali im, kanali i Lëvizjes Bota Shqiptare me numra është, siç e dini, 47 në pasqyrë 74. Numri 47 në Kuran e ka suren kaptinën Muhammed, Shyqyr Zotit që i takoj besimit Muhammedan si shqiptar me shqiptarinë time si fe, dhe ju të gjithë të tjerët që e ndjekni këtë rrugë jeni të besimit Muhammedan, nuk jeni musliman, se ka dallim me qenë musliman dhe me qenë Muhammedan. Me qenë Muhammedan e ndjek strikt Kuranin famëlartë si kod dhe e merr lajmin e saktë, nuk lejon ndërmjetësa, nuk lejon Bijtë e shejtonit, ma e keni kuptu kush janë bijtë e shejtonit, bijtë e shejtonit janë hoxhallarët, me ju ndërhy dhe me ua marrë juve lirinë, me ua prek pastaj sigurinë dhe të gjitha me rend. Pra, numri 47 lidhet me suren Muhammed, kurse numri 74 lidhet me suren Mu, Mu, De, Ther. Mu de thirr, me thirr. Kend me thirr, unë nuk kum dal me thirr as kendin, unë vetëm kum dal me dhon lajmin e vërtetë në lidhje me lajmet që janë brenda, brendësinë e Kuranit famëlartë.